Fenomeni shqiptar i informalitetit. Ishte kjo tema e një leksioni të hapur mbajtur nga Artan Lame, drejtori përgjithshëm i Aloiznit, me student të Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Në fjalën e tij, Artan Lame në trajtimin që i bëri çështjes së zhvillimit urban të vendit e ndau atë në disa periudha kohore, që nga mesjeta e deri në ditët e sotme, duke cilësuar vitet 30 si vitet e mrekullisë së zhvillimit urban, për të ardhur në atë që ndodhi pas viteve 90 me kaosin urbanistik pas dyndjes masive të njerëzve nga zonat rurale drejt qendrave më të mëdha urbane. E gjithë shoqëria evropiane e sotme rrënjët i kanë në mesje, i kanë antikitet, po të vazhdimësi së saj i kanë në mesje. Ajo që quhet zakonisht, disa konsiderojnë vitin 800, pra Karlin e Madh, periudhën e Karlit të Madh, disa konsiderojnë vitin 1000, për ta marrë dhe se është vit më i rrumbullakët, pas të cilës përgjithsisht Evropa nuk ka më përmbysje të mëdha. Çdo parë që vjen e shikon jo më thjesht me syrin teknik, se si zgjidhet teknikisht, por e shikon edhe me syrin politik. Si bëjmë më shumë vota në këtë çështje, cila krah më jep më shumë vota do mbështesa të, pavarësisht se kush ka më shumë të drejtë sociale apo të drejtë ekonomike mbi gjën, shikohet se kush ka më shumë kush jep më shumë interes elektoral. Por ama ka një parim të shumë të madh. Në momenti që një njeri, dy apo tre, bëjnë një krim apo bëjnë një kundërvajtje, faji është i tyre. Kur e bëjnë të gjithë, faji nuk është më i tyre, është i ligjit. Pra ka ligji një problem që e bën të gjithë. Në momenti që ndërtojnë 5 veta pa leje, faji është i tyre. Në momenti që ndërtojnë 500.000, problemi është ke ligji, nuk është më ke tek njerëzit. Më pas drejtori i Aloiznit Lame ju përgjigj pyetjeve të shumta të studentëve të lidhura me informalitetin dhe zhvillimin urban.